محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. الله në madhruar e falenderojm dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojm. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet më të drejt as kush pas Allahut, i cili është edhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër besimtar, javë të tëra jemi duke trajtuar temën që ka të bëjë me unitetin dhe lidhjet tona mes vete. Kemi trajtuar tema që kanë të bëjnë me rëndësinë e kësaj teme dhe gjithashtu edhe disa prej arsyeve, shkaqeve, mjeteve të cilat nëse i ndërmarrim dhe i kemi parasysh, do të fuqizohet lidhja mes vetë, do të jemi monik dhe më të bashkuar. Dhe në kuadër të kësaj ka shumë pika tjera. Ka shumë udhëzime islame të cilat na mësojnë se si duhet ta mbajmë gjithmonë fort lidhjen mes vete. Dhe duhet ta kultivojmë unitetin dhe bashkimin mes vete, duke eliminuar çdo përpjekje për coptim dhe përçarje. Dua që edhe sot këtë hutbe të trajtoj po të njëjtën temë, që të vazhdoj edhe me një udhëzim tjetër fetar, që vjen nga fjala Allahu xhalla xhelaluhu dhe porositë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, të sa të na mësojnë se si duhet ti kontribuojmë kësaj vlere. Këtë ndërtes të bashkimit dhe unitetit ta lidhim fort me zvete. E që kemi thënë se nuk është përgjëtësi e individve të caktuar kjo. Nuk është përgjëtësi e kategorive të caktuar atë njerëzimit, por është përgjëtësi e të gjithneve. Asë njëri nga ne nuk lirohet nga kjo përgjëtësi. Dikush më pak e dikush më tepër. E rëndësishme është të ndim të gjithë përgjëtësi në tonë për balë kësaj ndërtese. Për balë kësaj lidhje me tjetrin. Në kuadrë të kësaj të ndërruzër Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, një hadith në ka porositur, në ka thënë se ne kemi obligime të ndërsjellta mes vete. Besimtari ndaj besimtarit ka obligime dhe respektimi këtyre obligimeve garanton lidhje mes vete. Kujdesi për të obligime garanton lidhje mes vete. Andaj në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Hakul muslimi alel muslimi khamsun." Do sa në një transmetim tha sittun. Obligimet e besimtarit ndaj besimtarit janë 5. Në një transmetim tha janë 6. E pyetën: "Ma hunne ya Rasulullah?" Sa janë këto obligime që i kemi ndaj njëri tjetrit të dërguari Allahut? Çfarë borxhi kam unë ndaj tjetrit? Obligimet e mia ndaj vllaut tim, cilat janë? Tha rëddu selam, tja këthesh selamin për shëndetjen. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas këthimit e selamit, tha ti përgjigjesh ftesë së ti, që se të thret, ti përgjigjesh. Nëse kërkon këshil pejteje, ti ja përsh këshil. Në qovë se është ismur, ta vizitash, dhe në qovë se ka vdekur tja përcjellër gjenazën. Kjo hadith të nderozër të këdjetarët ka gëzuar një interesim të madhë dhe kanë drejtuar gjatë me regula dhe dispozitë që kanë të bëjnë me secilin të drejtë që e ka besimtari karshi tjetërit. Mirë për dua që në kuadrë të këtja hadithit i përmenit disa dobi të rëndësishme që i kontribuojnë temës që jemi duke të rejtuar. Fillimisht të ndërlozër, pejgamberi më tha,
obligimet e besimtarit dhe besimtarit janë kaq. E që i bie se para se të kërkojmë nga të tjerët të i respektojnë të drejta tona, para se të kërkojmë nga të tjerët që t'i plotësojnë obligimet tona ndaj neve, ne duhet të jemi të parët që kryjmë obligimet ndaj tjerëve. Dhe në qovë se ne kultivojmë këtë kulturë dhe vetëdijsohemi kështu që ne duhet me kry obligimin ndaj tjetrit, e ai pastaj a e kryen apo nuk e kryen është në ndërgjegjen e tij, padyshim se kjo në mas të madhe përmirëson qasjen ndaj njëri tjetrit. Por nëse ne kushtozojmë respektin me respekt, obligimin me obligim, ndihmën me ndihmë e kështu me radhë, atëherë padyshim se niveli i lidhjeve tona do të jetë shumë i ulët. Nga se do të jemi gjithmonë në pritje apo e bën ai i pari e pastaj ne kthej. E kjo nuk është porosia e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Prandaj pejgamberi sa më hadith tha nuk lejohet që një musliman të shkput lidhje tërësisht me një musliman, mos më e përshëndet, mos më lut për të kështu me radh. Tha përveç se 3 ditë sa zgjat një pezëm, një mlef dhe kalon. E pas sa çfarë tha pejgamberi? Tha më i dashur tek Allahu, më i mirë tek Allahu është ai që i pari fillon të jep selam. Andaj gjithmonë ai i pari, ai që e merr iniciativën, është më i dashur tek Zoti xhallahu xhelalu. Obligimet tona ndaj tjetrit duhet kështu të shikohen. Ne apo i kryjm, ne të shikojmë se kemi përgjegjësi për ballë tjetrit e jo e kundërta. Qëse këtë e bëjmë të ndërlozer, padyshim se do t'i kontribuojmë shumë kësaj kërkese fetare se duhet t'jemi të lidhur mes vete. E dyta që marrim nga kjo hadith është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të na i përcjellë të mesazhe. Dhe këto porosi e përdori fjallin hakul muslim, haku i muslimanit, e që në gjuhë në rabe fjallë hak në nënkuptan një lejt qëndrushmërije, stabiliteti, pandryshueshmëri, e që i bije se këto mbetën obligimet përhershme nuk ndryshojnë kur, sa do qëndryshojnë tjetëri, rëthanat, situatet e kështu më radhë. Obligueshmërije e këthimit të përshëndetjes, dhe mikpritja e iniciativës për të ribashku, mbetet gjithmonë obligative për besimtarin. Nuk është kthimi i përshëndetjes, apo këto obligime, që i kanë bastë të kësoj fjale, nuk janë të ndërlidhura me atë, se qëfar është taj, a është i mirë, apo është i keqë, a është i devatëshëm, apo nuk është i devatëshëm, a është i sjellëshëm, apo nuk është i sjellëshëm, mjafton të jetë musliman, mjafton të jetë besimtar, e që pastaj me automatizëm, të bijen mbi ty e mbi mu obligimet tona për bolti. Ka njerë që i ndryshojnë raportet varsit me ndryshimin e rëthonave dhe varsit me ndryshimin e situatave ma dje dhe të shërbimeve të saktuara. Dhe gjithashtot këtu pejgamberi më tha alel muslim, haku i muslimanit mbi muslimanin. Kjo shpreja alel muslim në gjuhën arabe të ndërozë zakonisht tek dietarët nënkupton obligueshmërinë. Andaj këtu janë tri porosit në loja. E para, iniciativat bëran për teje. E dyta, të jenë të qëndrume dhe stabile. Dhe e treta, është obligative. Nuk është vullnetare, nuk është mirë, por është obligative. Nëse kështu i kuptojmë përësit për balë një tjetërit, pastaj me letësi i zbatojmë ato me lene logjën lehuala. E tha pejgamberi s.a.s. Raddu selam, me a këthy përshëndetjen. Nëse dikush tjep selam, të ndërruzër, të përshëndet. Përshëndetja është një simbol i respektit. Përshëndetja është një simbol i dëshirës për të pasë raportet mira. Në qovë se dikush kështu thatë, besimtari e këthen edhe me më të mirë dhe e këthen edhe me dëshirë më të madhe për të pasë komunikim të mirë dhe raportet mira me të. Prandaj, me dhënë selam, të këshumë djetar është jo obligative. Por me e këthy bëhet obligative. Nga se kur dikush dënë me konë mirë me ty, e ki obligim me qenë mirë me ta. Kur dikush dëshën me pas lidhjet mira me ty, e ki obligim që tja respektosh këtë dëshirë dhe të vazhdosh me tutje. Selami nuk është thjesht të ndërozër një shpreje në gjuën që ne nuk e njojmë, që nga njëre provokan diken duke thënë se është në gjuën arabe. Për shëndetja selam është shumë më tepër se të jetë në gjuhën arabe. Është shumë më tepër se të jetë në një gjuhë që ne nuk e dimë. Është një shprehje që në vetën e saj ka përmbledh kuptime aq të mëdha që nuk ka gjuhë në botë që mund t'i përkthen
dhe prezenton me një shprehje çfarë është kjo selam. Qase emri i Allahut është Es-Selam. Dhe selam nën kupton paqe, nën kupton mirësi, nën kupton siguri pjanës time, nën kupton kujdes, nën kupton komunikim të mirë, nën kupton dëshirë për të qenë mirë me ty e shumë të tjera. Gjitha këtu dhe shumë të tjera i përfshin vetë në saj fjala Es-Selam. Andaj kur dikush thotë të dëshiroj unë ty gjithat mirat, nuk mundet besimtari me met inferior, i ftoft për bazë të dëshira, por duhet me e këthy me ngrosi madje dhe më të madhe se që e ka pranuar selamin. E kështu po, kështu lidhe me zvete, kështu jemi të bashkuar me zvete, kur jemi të gatshëm që iniciativin e dikujt për lidhët mira, e shprejmë dhe e këthejmë edhe më me ngrosi, edhe më me dashuri, e kështu më radhë. Pastaj vazhdojmë tjera duke thënë se me ju përgjigj kur të ftën, ndoshta nga njerët të ndërruzë ftesa dikujt, mundet marë në kohën kur të smund të përgjigj kje arsyje, je i zëmë dikun tjetër, këtu e në të pranush me fetaresht. Mirë po nuk duhet të jetë arsyje e mos përgjigjës sofra ati. Nuk duhet të jetë arsyje e mos përgjigjës statusi i ti social dhe ekonomik. Nga se po shkove, ndoshta nuk i plëcan apetitet e tua, nuk i plëcan shijet e tua, e kështë më radhë, nuk i plëcan ndoshta ambistet e tua, me gjithat, ati është bereqeti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ulej me këtë që eftonte, dhe kurdo që kishte nevoj për te i përgjigjej, pas në situata kur ndoshta ishte i angazhuar në punë të tjera, kjo është normal, jemi njerëz, por nuk duhet njeriu të bën përzjedhje dhe përgjigje selektive. Ka se kështu shkakton përqarje, shkakton urrëtie, shkakton pastaj mërzim mes njerëzve. Në qoftë se gjithmonë ke komi u përgjigj një kategorie, e kur s'ke komi u përgjigj një kategorie, atër kjo ka diçka për këtu. Prandaj besimtari nuk duhet të jetë i tillë, por duhet të jetë gjithmonë në nivelin e përgjegjësisë përballë edhe kësaj detyre. Në qoftë se kërkon këshill me qenë besnik, mos më e këshillu sa më hiq qafe. Mos më e këshillu këshilla që e largojnë nga konkurenca jote, e largojnë nga rruga jote, për me e deviju me këshil, por besimtar në këshillim është besnik, është i sinqert, është i sigurt, nga se këtu e më porosit e Muhammedit Alehi Salatu Vesalam. E shumë të tira të ndërruzër që, si kur që thash, ka shumë mësime që ka dalin nga këtu udhëzime dhe obligime, dhe ndëllidhe me shumë dispozita dhe regula, por aja që është në nësit të kuptojmë është se kemi obligime nda njëri tjetërit. Pa i zbatu obligimet, pa e ndi përgjësim për balë njëri tjetërit, dhe pa qenë këto të qëndrushme dhe me vetë iniciativë, vështirë se mund të logaritim në lidhjet fuqeshme dhe në unitet dhe bashkim qëfar në ka kërku Zotë Gjellë Gjellalu. Allah në i falë më katët tona dhe Allah në aboft përgjëshëm fillimisht dhe i Zotë Gjellë Vala e pasta edhe në njëri tjetërit. Kërkoni falin nga Allah, nga sallash falis dhe shmëshruas e kulli kulli hadhe wa stakurla li ulekum fe stakfiruhu innehu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كان بيت دو تيرات باسيروارا سباكو سيبرفاتسشت دي پرجلسشت وزيمة پيغامبر داتهم چه كان تبين مبلغيمة تونا دنير تيترت نچوف سسمورت ما يفزيتو تا اندرولازر Vizita e besimtarit tek besimtari kur është smut nuk është thjesht vetëm vizitë, por është shumë më shumë se vizitë. Është një lloj përkrahje edhe në sprovë. Është për të treguar se sikur që kemi qenë bashkë kur e koni fort, ta dëshmoj praktikisht se jemi bashkë edhe kur i dobët. E kur kështu dëshmohet përkrahja, atëherë lidhja bëhet më e sinqertë. Kur ne tregojmë se në situata kritike dhe sprova jemi bashkë dhe jemi qëndrushëm dhe krah njëri tjetërit, atër pa dushim se edhe kur kemi qenë atëre në situatat mira bashk, jep me kuptu se kemi qenë sinqert. Prandaj, pejgamberi sallallahu sallam ka përmend shumë hadithe që flasin për vlerën e vizitës smurit, diri në atë masa so që besimtari për diri sa është tek vëllai ti i smur në vizit, vazhdimisht me lekët bën lutje për te, ose është në kopsht prej kopshtëve xhenetit, e vlerat shumë të të vizitet smurit. Por jo edhe vizitet thjesht, por e shoqruar edhe me lutje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e vizitonte smurin
bën të lutje për ta. Es'alullahu al-azim, Rabb al-arsh al-azim an yashfiak. Elus Allahun e madh, Zotin e arshit madh, që Allah më çrrë ty. Lutje për shërim sinqerta drejtuar Allahu xhallahu ala. Andaj kur kështu, vëllau për vëllau lutet dhe jemi pjesë e lutjeve të njëri tjetrit, me lejen e Allahu xhallahu ala larguon shumë urrëtie, shumë mërzi. Madje një njeri erdhi tek një dietar dhe i tha, "Me filonin si kam punë mirë." Disi zemra spomadon, kemi mos pajtime, tha qëfar të bëj, qëfar tha kjo djetar, tha zgjohu natën sonte dhe bëllutje për te, thuj o Allah, jepit mira, o Allah u dhëzëje, o Allah shpërbleje, kur ti e lut, për mes lutjes, del edhe urejtja, për mes lutjes, del edhe keqja, për mes lutjes, del edhe smira, gjitha qia dalin, mbetet kulloshmëria, sinqeritet dhe qiltërsia. Prandaj, lutësh për te, edhe kur është i smut, edhe i shëndosh. Ma di edhe kur si ki pun me te, lutësh për te. Nga se kjo të lidh me vlaun të musliman, të lidh me tjetin kur ti e ki pjesë të lutjeve tua, të këzote Gjellewala. Por në qofë se vdes, i kërën obligimin dhe i ti. E vorros, ja falë gjenazën, e kështë më radhë. Prandaj, ne i shojmë nga njerë që kanë qenë shok me vitet të radhë, miq, e kur vinë të gvarri, dhe gjithë ngritën me ja falë gjenazën, ai nuk afrohet me afal xhenazën. Miku të tij, shoku të tij, ndoshta edhe babas të tij kështu më radh. Kjo nuk është vetëm obligim fetar, por është respekt, edhe është dëshmi e raporteve të mira kur ti edhe në moment e fundit që i kimet të në këtë dunja, po e përshëndet, po e përcjell në atë botë, edhe në atë situatë, je pranë tij, lutesh tek Allahu xhallahu ala për të afër. Ja fal xhenazën ose e përcjell derisa të varroset. Ashtu sikur se i ke mundësitë. Nga se të ndërozër, edhe kjo është një prej vepra që dëshmojnë për kushtimin tonë dhe njëri tjetërit dhe lidhe tonë me zvete. Pra po them, mund tjetë njëri zënë, mund tjetë në venet tjera, jo gjithë mund tjetë në varimin e gjdo kujtë, por s'paku t'imi sinqertë, s'paku t'bëjmë përpjekje, s'paku ma ta që kemi qenë t'lidhën këtë dunja, të mundohemi që edhe deri në pragun e fundin nga kjo botë, kemi bashkë me ta. E në qofë se kështu kemi qasën dhe njëri tjetërit, dhe në qofë se kështu e tërtojmë njëri tjetërin, me lejnë Allah të manu, të nërëvëzër, pa dushim se do të kemi tjetër raport me zvete. Wallaj, kur ti e din, se një vla nesën është a kime e vëros, ose kome të vëros, ndryshe e ki ndinim për balti dhe dashunin, ndryshe e ki gati shmërin për me falë, për me dhonë, për me ndihmu, e kështu mërën nga se din se komane dit, ose ti ki mulut për te, ose i ka mulut për ty. Ose ti ki me elshu në varë, ose i ka me elshu në varë. Andaj përfundimi i kësaj dunjaje rregullon shumë çështje të kësaj dunjaje. Kujtimi i asaj dite të fundit rregullon shumë nga detat që na kanë bërë jetën e kësaj dunjaje. Kështu na mëson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, timi të edukuar, timi bashkë me vetë, timi të lidhur me vetë, por jo me fjalë, jo me dëshirë, jo me ëndra, por me hapa konkret, sikur që kemi tetuar në xhumat e kaluara dhe gjithsesi përmes kryerjes së obligimeve që kemi ndaj njëri tjetrit. Para se të presim pe tjerëve, ne të shpejtojmë, ne të marrim iniciativa që dëshmojnë nga dëshmërinë tonë që timi të lidhur me vetë. Në çka do qoftë, e veçanërisht në këto që ka të bëjë me obligimet tona ndaj njëri tjetrit. Allahu na ndihmoft me i kryer obligimin ndaj Zotit që kemi fillimisht. Dhe Allahu pastaj na ndihmoft me i kryer obligimet që kemi ndaj njëri tjetrit. Edhe atëherë kur ai tjetri ndoshta nuk është i zellshëm me i kryer obligimin ndaj neve. Allahu na lësh që të jemi me të vërtetë sinqer ndaj njëri tjetrit. Dhe njëri tjetëri tjetë pjesë e lutjeve, edhe atër ku nuk në ndëgjën askur pas Allahut, edhe atër ku nuk i dritoj me askur pas Allahut, të jetë pjesë e lutjeve tona një vla joni, një mik joni, për të dëshmu Allahut Gjellewala sinceritetin e lidhjive tona me te dhe dëshirës tonë që të mbetim i vazhdimisht bashkë me tjetërin. Kështu Allahut në dënë, kështu Allahut në mëshuranë, kështu Allahu na përkra dhe në ndihmon, kështu Allahu na falë, dhe kështu Allahu na jep të mirat shumë të ndunja, dhe të mirat shumë të dhe të paku fishme në ahirat. Inna Allahe vë melaiketu i sallu në ale nëbi. Ja e juha ledhine amunu sallu aleyhi vë sallimu të slima. Allahume salli ala Muhammedin vë ala Ali Muhammed, kema sallit ala Ibrahime vë ala Ali Ibrahime, inna ke fil alemin e hamidun me gjithë. Allahume barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la
ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah.